Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Pse e rekomandojnë asparagus? Çfarë përfitime na jep? Kjo perime popullore vjen nga një larmin ngjyrash, duke përfshirë jeshile të bardhë dhe vjollës. Përdoret në gatime anemban botës, duke përfshirë fritatat, makaronat dhe skuqjet. Asparagu është gjithashtu i ulët në kalori dhe i mbushur me vitamina esenciale, minerale dhe antioksidant. Zbuloni disa përfitime shëndetësore të asparagut, të gjitha të mbështetura nga shkenca. Asparagu ka shumë lëndë ushqyese, por pa kalori. Asparagu është i ulët në kalori, por ka një profil mbreslënës të lëndëve ushqyese. Vetëm gjysmë filxhan në 10 gram shparg të gatuar përmban 20 kalori, 2.2 gram proteina, 0.2 gram yndyrë, 1.8 gram fibra, 12% e marrjes ditore vitamin C, 18% e marrjes së rekomanduar ditore vitamin A, 57% e marrjes së rekomanduar ditore vitamin K, 34% e marrjes së rekomanduar ditore folate, 6% e marrjes së rekomanduar ditore kalium, 5% e marrjes së rekomanduar ditore fosfor, 7% e marrjes së rekomanduar ditore vitamin E. Asparagu gjithashtu posedon sasi të vogla të mikronutrientëve të tjerë, duke përfshirë hekurin, zinkun dhe riboflavinën. Është një burim i shkëlqyer i vitaminës K, një lëndë ushqyese thelbësore e përfshirë në koagulimin e gjakut dhe shëndetin e kockave. Përveç kësaj, asparagu është i pasur me folate, një lëndë ushqyese që është jetike për një shtatzani të shëndetshme dhe shumë procese të rëndësishme në trup, duke përfshirë rritjen e qelizave dhe formimin e ADN-s. Asparagu është një burim i mirë i antioksidantëve. Antioksidantët janë përbërës që ndihmojnë në mbrojtjen e qelizave tuaja nga efektet e dëmshme të radikaleve të lira dhe stresit. Asparagu, si perimet e tjera jeshile, është i pasur me antioksidant. Këto përfshin vitaminën E, vitaminën C dhe glutationin, si dhe flavonoide dhe polifenole të ndryshme. Asparagu është veçanërisht i lartë në flavonoide. Këto substanca janë gjetur se kanë efekte në uljen e presionit të gjakut, antiinflamatore, antivirale dhe antikancerogene në disa studime të njerëzit. Për më tepër, asparagu i purpurt përmban pigmente të fuqishme të quajtura antinocina, të cilat i japin perimeve ngjyrën e saj të gjallë dhe kanë efekte antioksiduese në trup. Rritja e marrjes së anticianinës është treguar se zvogëlon presionin e gjakut dhe rrezikun e sulmeve në zemër dhe sëmundjeve të zemrës. Ngrënia e asparagut së bashku me fruta dhe perime të tjera mund t'i siguroj trupit tuaj një sër antioksidantësh për të promovuar një shëndet të mirë. Asparagu mund të përmirësoj shëndetin e tretjes. Fibra dietike janë thelbësore për një shëndet të mirë të tretjes. Vetëm gjysmë filxhani asparagu përmban 1.8 gram fibra, që është 7% e nevojave tuaja ditore. Studimet sugjerojnë se një dietë e pasur me fruta dhe perime të pasura me fibra mund të ndihmojnë në uljen e rrezikut të presionit të lartë të gjakut
sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Ai gjithashtu përmban një sasi të vogël të fibrave të treqme, e cila tretet në ujë dhe formon një substancë të ngjashme me gjel në traktin tretës. Fibrat e treqme ushqen bakteret miqësore në zorë. Të tilla si bifidobakteria dhe laktobacil. Rritja e numrit të këtyre baktereve të dobishme luan një rol në forcimin e sistemit imunitar dhe prodhimin e lëndëve ushqyese thelbësore si vitamina B12 dhe K2. Ngrënia e asparagut si pjesa e një diete të pasur me fibra është një mënyrë e shkëlqyer për të ndihmuar në plotësimin e nevojave tuaja për fibrat dhe për të mbrojtur sistemin tuaj tretës të shëndetshëm. Asparagu ndihmon në mbështetjen e një shtazanie të shëndetshme. Asparagu është një burim i shkëlqyer i folatit, i njohur edhe si vitamina B9. Vetëm gjysmë filxhani asparagus u siguron të rriturve 34% të nevojave të tyre ditore, për acid folik dhe grave shtatzan me 22% të nevojave të tyre ditore. Folati është një lëndë ushqyese thelbësore që ndihmon në formimin e qelizave të kuqe të gjakut dhe prodhimin e ADN-s për rritje dhe zhvillim të shëndetshëm. Është veçanërisht e rëndësishme gjatë fazave të hershme të shtatzanisë për të siguruar zhvillimin e shëndetshëm të foshnjës. Marrja e mjaftueshme e folatit nga burime si shparagu, perimet me gjethe jeshile dhe frutat mund të mbrojnë kundër defekteve të tubit nervor, duke përfshirë spina bifida. Defektet e tubit nervor mund të çojnë në një së komplikimesh, duke filluar nga vështirësit në të mësuar deri te mungesa e kontrollit të zorrëve dhe fshikëzës e deri te paaftësia fizike. Folati adekuat është kaqjetik gjatë para shtatzanisë dhe shtatzanisë së hershme, saqë rekomandohen suplementet e folatit për të siguruar që gratë të përmbushin kërkesat e tyre. Asparagu ndihmon në uljen e presionit të gjakut. Presioni i lartë i gjakut prek më shumë se 1.3 miliard njerëz në mbar botën dhe është një faktor rreziku kryesor për sëmundjet e zemrës dhe goditjet në tru. Hulumtime sugjerojnë se rritja e marrjes së kaliumit duke reduktuar marrjen e kripës është një mënyrë efektive për të ulur presionin e lartë të gjakut. Kaliumi ul presionin e gjakut në dy mënyra, duke relaksuar muret e indëve të gjakut dhe duke nxjerr kripën e tepërt përmes urinës. Asparagu është një burim i mirë i kaliumit, duke siguruar 6% të kërkesës tuaj ditore në gjysmë filxhani. Asparagu mund të ndihmojë të humni peshë. Aktualisht, asnjë studim nuk ka testuar efektet e asparagut në humbjen e peshës. Megjithatë, ajo ka disa veti që potencialisht mund t'ju ndihmojnë të humni peshë. Së pari, është i ulët në kalori, me vetëm 20 kalori në gjysmë filxhani. Kjo do të thotë që ju mund të hani shumë asparag pa marrë shumë kalori. Për më tepër, është rreth 94% ujë. Hulumtime sugjerojnë se konsumimi i ushqimeve me pak kalori dhe të pasura me ujë lidhet me humbjen e peshës. Asparagu është gjithashtu i pasur me fibra, të cilat janë lidhur me peshën më të ulët të trupit dhe humbjen e peshës. Asparagu është i shishëm dhe i lehtë për të përfshirë në dietën tuaj. Mund të gatuhet në mënyra të ndryshme, duke përfshirë zjerjen, pjekjen në zgarë,
zjerjen në avull, pjekjen dhe skuqjen. Ju gjithashtu mund të blini asparagus të konservuar, i cili është i gatuar paraprakisht dhe gati për të ngrënë. Shparagu mund të përdoret në disa pjata si salata, të skuqura, fritatat, omlet dhe makarona. Dhe është një pjatë e shkëlqyer anësore. Kur blini asparagus të freskët, shikoni për kërcel të fort dhe maja të ngushta e të mbyllura.